saqë ka ngatruar dynjan dhe jeni ngatruar dhe ju. Do të shpjegoj shumë thjesht. Ne e kishim përfshirë një nga tre. E para, e gjithë kjo është në rezolut, është dhe në vendimin e kuvendit. Ska asnjë të kalim jashtë rezolutës dhe vendimit të kuvendit. Dhe rezoluta dhe vendimi kuvendit dhe gjithë aktet janë konfirmuar dhe certifikuar edhe me ata që e monitorojnë gjithë të proces. Dhe koncepti ishte që ne do të kuvendi e ngre grupin ekspert, e bën kuvendi, është përgjegjësia e kuvendit ta bëj analizën, është përgjegjësia e kuvendit të bëj një plan veprimi, plan masës ku i ndërthur të tre pushtetet, dhe është përgjegjësia e kuvendit të prodhoj ligje, të bëj procesin ligjbënës. Dhe normal, kuvendi, siç bën rëndom, kur bën ndryshime, e bën ose përmjet stafeve, kapaciteteve të veta që ka, ose merr kapacitete shtesë të nevojshme, ku nuk i ka këto kapacitete, për ta realizuar të proces. Në këtë rast, ishte e pamundur me kapacitetet ekzistuese që ka kuvendi për të prodhuar një reformë të këtyre për masa, për të prodhuar një akte, dokumenta të këtyre për masa. Dhe ne, standardi që zbatuam për gjitha ishte që do të ngrinim grupe dhe eksperte me propozime të sjella nga katër kategoritë kryesore, agjensitë e pavarura pa drejtësim, pra institucionet e pavarura, avokati popullit, komisioni erdhë, gjitha që ka kushtetuta dhe ligji, bota akademike, pedagogët, profesorët, pedagogët e universiteteve, shoqëria civile dhe komiteti biznes. Dhe këtë du t'i nështërësht të gjithë. Në një moment, gjykuam dhe thamë, pse ne këtë proces të alëm këtyre ta bëjmë vetë këta? Para bëjmë për jeshtim, nuk po e bëjmë ne për këta, ta bëjmë vetë këta. Dhe ju thamë, si një ca ekspert, se cili nga ju 1, 2, 3, le të mblidhen ata vetë, bëjni vetë analizën, bëjni vetë plan e masave, i rrifni dhe diskutimin e projekt ligjeve që keni propozuar vetë në këtë grup, dhe na i sillni ne në komision duke përjashtuar nga grupi pjesa tjetër e grupit ekspert. Pra një vendosëm të zgjedhim një rrugë tjetër që për ne ishte shumë më mirë në dobi të sistemit. Pra do ta bëni vetë ata, nuk do ta bënte grupi ekspertë që kishin caktuar ne. Dhe ju tham bëni ju këtë gjë. Bëni vetë analizën, mblidhuni ju. Është shenjë pjekurie, është për shkak edhe të përvojës që keni kryuar, është edhe një shenjë autoriteti brenda jush, sepse për shkakun ata kanë sjellë amendamente të ndryshme. Apo. Por ti shikosh ti pjesa e amendamenteve janë edhe në përplasje me njëri tjetrin. Normal, sepse Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka sjellë propozimet e veta, prokurori i përgjithshëm propozimet, po marrte pjesa e drejtësisë penale dhe kështu me radhë, inspektori të vetat pau bën një proces konsultimi. Bëni ju këtë proces konsultimi. Dhe jo vetëm në nivel të drejtuesve të institucioneve, por me sistemin se kur bëhen ndryshime të mëdha të tilla ligjesh, nuk mund të përjashtosh gjyqtarët, prokurorët, avokatët, janë aktorë të rëndësishëm. Pra bëjeni ju këtë proces. Ata thanë, jo, ne kemi besim të kuvendit, vazhdoni ju bëheni, ne do sillim dokumentat dhe sa herë që ju na thrisni, ne do vim aty. Pra e zgjodhën ata këtë gjë. Natysh kanë nga ata që kanë thënë, po jo, ne do t'i sillim se duam të jemi aty prezent. Do vim. Ai që ka thënë që unë do sjell përfaqësues pikën e kontaktit, dikush tjetër ka ngritur një grup brenda që të prodhojë një dokument na vëri në dispozicion. Janë zgjidhje të ndryshme, nuk ka rëndësi për ne. Për ne ka rëndësi procesi, që të jetë një proces, që të bëhet një proces transparent, sa më transparent, kur bëhet fjalë për ndryshim të ligjeve, sidomos të ligjeve të drejtësisë, dhe jemi ne që po insistojmë që të jetë një proces sa më transparent. Pra nuk jemi ne që nxitojmë të ndryshojmë ligjet e drejtësisë. I kanë propozuar ata dhe ne themi prit, një sekond, do të bëjmë një proces transparent, një proces profesional, do t'ja nështrojmë një debati brënda jush njerë, brënda radhës së gjyqtarëve, prokurorëve, avokatëve dhe atë produktit në basi të certifikohet edhe nga asistenca nërkomtare dhe posaçërisht nga BE-ja, kjo është mëse kuptushme, mëse i qartë për ne, do t'a kalojmë në komision dhe pasaj komisioni do t'a kalojmë në kuvend për ta miratuar. Pra kjo është e gjithë historia e kësaj shaqe thjesht sa nuk e mendoni dot. Pra nuk ka pasur, ne mund ta bënim sepse e kishim në detyrimin që na buronte nga rezoluta dhe nga vendimi i kuvendit. Kishim ngritur dhe grupin e ekspertëve, në moment fundi thamë, po prit, t'u lëm atyre ta bëjnë këtë gjë. Ta bëjnë vetë ata. Ata thanë, jo, ne jemi të angazhuar, ne kemi angazhime të tjera,